Shqipëria se shpejti me kamera inteligjente, vlera e tyre 60 milionë euro. Ministri I Brendshëm I Shqipërisë, Taulan Balla, së bashku me drejtues të lartë të policisë së shtetit, morën pjesë në një prezantim të projektit Smart City nga perfaqësuesit e Emirateve të Bashkuara Arabe. Ky projekt ambicioz do të shtrihet në 20 qytete kryesore të Shqipërisë, 10 I në zonat me të vizituara turistike, duke sinuar për mirësimin e sigurisë publik. Në kuadër të këtij projekti, do të instalohen kamera inteligjente të sigurisë. Te qëllat do të kene aftësine për të leksuar automatikisht target e automjeteve. Këto kamera do të gjenete nadal I dhura mistir, duke mundesuar monitorimin, djeqi identifikimin në kohë realite, njeteve ki karkulojne në rrugeme interes për polisine. Monitorimi do të zgjerohet edhe I në pikat kufitare, për të garantuar një kontrol me efektiv të hirje daljeve në vend. Kamerat inteligjente do të kene resolution të larte dhe aqe do të funksionojne edhe je keme audio, duke ofruar pamgjet e karta për personat e disuar. Projekti pritete rrezin gjeshem sigurine një kitetet shqiptare, dje që ti gjape policise mëngjetet e nevojshme për të luftuar krimin. Kostoja e këtij projekti kap shumen, totale prej 60 milionë eurosh, një investim I rëndësishëm për teknologjinë e sigurisë. Një pjesë e konsiderueshme e kësaj vlere do të mbulohet nga Emiratet e Bashkuara Arabe, duke treguar bashkëpunimin e ngushtë mes dy vendeve. Projekti sinon gjithashtu të përmirësojë përvojën e vizitoreve në zonat turistike, duke u garantuar atyre një ambient më të sigurt. Përdorimi I teknologjisë se avankuar do të ndihmojë në parandalimin e krimit DIC, në zbulimin e shpejtë të shkeljeve ligjore. Pranja e kamerave inteligjente pritet të ketë një efekt frikësues ndaj aktiviteteve të paligjshme në qytetet e DIC zona turistike. Kaj sistem monitorimi është pjesë e një plani më të gjerë për modernizimin e infrastrukturës së sigurisë në Shqipëri. Projekti Smart City përfaqëson në një hap të rëndësishëm drejt ndërtimit të qyteteve më të sigurta, DIC me inovativ në vend. Përfaqësuesit e Emirateve të Bashkuara Arabe janë shprehur të kenë akord për këtë bashkëpunim. DIC kanë premtuar mbështetje që të vazhdueshme. Instalimi I këtyre kamerave pritet të fillojë së shpejti, duke shënuar një epokë të re për sigurinë publike në Shqipëri.